As kryesia e Partisë Demokratike nuk do t'i shpëtoj procesit të votimit në bazë, proces që nisi më 25 shtator në Kukës. Komisioni vlerësimit të kandidatëve ka përcaktuar zonat ku do mund të kandidojnë antarët e kryesisë, duke patur parasysh faktin se në cilën zonë mund të jenë më të dobishëm. Ndërkohë, nëpërmjet votës së tyre, demokratët në bazë do të përcaktojnë nëse do të jenë pjesë e listës finale të kandidatëve për deputet. Dijeantarësia e Partisë Demokratike në qarkun e Kukësit vendosi që të jenë në pjesën e listës në këtë qark, Dhurata Çupi dhe Kreshnik Çollaku, ndërkohë që të tjerë do të votohen në ditët në vijim, sipas kalendarit të votimit të përcaktuar më herët nga Gazmend Bardhi. Izmira Ulqinaku do të jetë pjesë e listës që komisioni do t'i çojë për votim, antarësisë së Shkodrës, Endri Hasa pjesë e listës e Elbasanit, Enkelita Libeja pjesë e listës së Fierit dhe Bylyk Bashi në Durrës. 15 emrat e tjerë për qarkun Tiranë janë Eno Bozdo, Fatbart Kadilli, Flamur Noka, Grita Duma, Jorita Tabaku, Jamar Bërmaltezi, Oriola Pampuri, Tomora Lizoti, Çlirim Gjata, Ivi Kaso, Ina Zhupa, Albana Vokshi, Arben Kashahu, Arben Ristani dhe Belin Kolliçi, të cilët janë përcaktuar në listat paraprake për të garuar në qarkun e Tiranës, por duhet të marrin pëlqimin e antarësisë në 10 tetor, kur do të zhvillojnë në votime demokratët e këtij qarku. Ndërkohë në rrethe po votohet për të zgjedhur kandidatët për deputet. Demokratët e qarkut të Gjirokastrës votojnë këtë të diel për të zgjedhur kandidatët për deputet të Partisë Demokratike, që do të rreshtohen përballë socialistëve në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Të drejtë votën e qarkun e Gjirokastrës kanë 2860 demokrat për të zgjedhur 27 kandidatë që janë në listë. Në monitorimin e procesit të votimit në qarkun e Gjirokastrës ka vajtur edhe sekretari i përgjithshëm i PD-s, Gazmend Bardhi. Kam besim të plotë tek antarët e partisë që ata do dinë të bëjnë vlerësimin e tyre se kush janë persona që përfaqësojnë më mirë interesin e tyre. Dhe nuk dua të paraqykoj as pak asnjë emër që është apo nuk është në listë. Ajo që unë di të them është që jashtë kësaj liste kanë mbetur figura që kanë cilësi të jashtëzakonshme për përfaqësuar Partinë Demokratike. Mirpo numri i vendosur ishte një numër limit i caktuar që nuk lejoi përfshirje në listë edhe të tjerëve. Në gari janë 27 emra për të cilët sipas degës ku kandidojnë, demokratët kanë të drejtë të votojnë listën në blok ose të kontestojnë një emër. Në degën Gjirokastër kandidatët janë Adil Xhelili, Alie Kokalari, Altin Çomo, Antonela Lena, Beshir Gjika, Besnik Aliaj, Entela Shehaj, Nikola Zhulla, Roland Bejko, Shemsho Lamaj dhe Tritan Shehu. Demokratët e qarkut të Beratit do të votojnë të hënën për kandidatët e propozuar nga antarësia, të cilët kanë kaluar filtrin paraprak të verifikimit nga Komisioni Vlerësimi të Kandidatëve. Në garën e parë tek antarësia janë 26 emra për të cilët, sipas degës ku kandidojnë, demokratët kanë të drejtë të votojnë listën në blok ose të kontestojnë një emër. Në degën Berat, kandidatët janë Afize Skendo, Alketa Muka Velati, Arenc Berati, Astrid Veliaj, Denisa Hatshiu, Dritan Hazinedari, Eno Qana, Kasem Mamutaj, Muarem Hoxha, Namir Lapardhaja, Oltian Merdari. Pas përfundimit të procesit të konsultimit me antarësinë, kandidatët e konfirmuar i nënshtrohen vlerësimit përfundimtar të komisionit në fazën e tretë. Antarët e komisionit votojnë bazuar kryesisht në vlerësimin e performancës politike të kandidatit dhe mundësinë e maksimalizimit të votës. Pas këtij vlerësimi përfundimtar, lista me kandidatë që kalojnë fazën e tretë dorëzohet për vendimarrje finale kryesisë së Partisë Demokratike. Votimi i konsultimit të antarësisë nisi dje në qarkun e Kukësit, ndërsa sot votojnë për kandidatët e tyre, demokratët në qarkun e Dibrës. Procesi po ndiqet nga afër nga sekretari Gazmend Bardhi, dy nën kryetaret Edi Paloka dhe Edmond Spao, sekretari organizativ Said Dollapi dhe sekretari burimeve njerëzore Ervin Minaroli.